Shumë prej pemëve më të vjetra të gjalla sot janë pemë ulliri, kraullisht të mbjella nga ilirët, grekët e lashtë dhe romakët, që ende lulëzojnë tani. Ulliri shihet si një simbol i traditës e një dëshmitari epokave të shkuara. Ai është një bartës i kove të harruara dhe trashëgimisë. Një zaber ulliri në Sardenjë besohet se daton 4000 vjet më përpara. Në Kroaci, një monument natyror, një pemë ulliri më shumë se 1500 vjet, mendohet si është sjell nga Italia e Jugut apo Greqia. Pema e ullirit u ka mbjetuar shumë luftrave, smundjeve, fatkeqësive natyrore dhe neglizhencës së njerëzit dhe është ende duke pasur fruta. Në Shqipëri mendohet se ullinjt më të lashtë kanë moshë rreth 3000 vjeçare dhe gjenden në zonat e Tiranës si Petrela, Lana Bregas, Tufin, Prez, Brar dhe Tujan. Perimetri tyre shkon deri në 3 metra. Tradita tregon se disa janë dhe më të vjetër e në fakt ullinjt kur nuk mund të vdesin. Cili është misteri për jetën e jashtëzakonshme të drurit më jetgjatë? Trungu dhe degët nuk jetojnë përgjithmonë. Ato rrudhen dhe vdesin shumë herë gjatë rrjedhës së jetës së pemës. Por rrënjët dhe pjesë të drurit të ullirit, që janë në tokë, nuk vdesin nga shkaqe natyrore. Ata nxjerrin fidan të rinj përsëri e përsëri. Pema e ullirit është e famshme për rritje në tokë të varfër dhe mjedise jashtëzakonisht shkëmbore. Ullinjt kërkojnë kushte shumë specifike në rritje. Ata duan verë të nxehtë dhe dimër jo shumë të ftohtë. Nëse ulen temperaturat nën 15 gradë Celsius, rrënjët do të vdesin. Kjo është arsyeja pse vetëm klimat e qëndrueshme të Mesdheut dhe Kalifornia janë të njohura për pemët e tyre të ullirit.